Pas disa vitesh lënje në Hares, është rehabilituar busti i personalitetit të rëndësishëm historik Hafiz Ali Podgoricës, kryetar i par i Bashkisë së Durrësit. Emri i tij, i dëmtuar në bust, tani është i sistemuar siç meriton të jetë, ndërsa janë rehabilituar pllakat e prishura, ushtruar rruga drejt objektit në shenjë respekti janë mbjell pemë të reja. Kryetar i par i Bashkisë së Durrësit në vitet 1909-1912, ka dije mufti i Durrësit, ngritësi i flamurit në Durrës, emri i Podgoricës është përjetësuar në një bust në qytetin e tij, që i dha aq shumë, por që prej vitesh ish lënë Ares. Antari i Këshillit Bashkiak, Florian Tahiri, mësohet se ka mundësuar financimin për blerjen e 6 pemëve qiparis, të cilat u mbollën rreth bustit në shenjë nderimi për figurën e tij. Hafiz Ali Podgorica lindi në Durrës, ku mbeti jetim shumë shpejt. Shkollën fillore dhe gjimnazin e kreu në Shkodër, ku vendos tek xhaxhallarët e tij, ndërsa më pas u shkollua në Turqi. Kur u thye në Shkodër punoi si avokat e ndihmës gjyqtar, ndërsa u transferua në qytetin e tij ku punoi si gjykatës dhe u zgjodh mufti. Në Durrës u bashkua me patriotët e kohës, ka qenë antar i klubeve adetare që u formuan ato vite. Hafiz Aliu është dërguar gjithashtu si përfaqësues i Durrësit në Kongresin e Dibrës. Zgjidhet kryetari i Bashkisë së Durrësit në legjislaturën 1909-1912, si kryetar bashkie në shkroi aktin e përfaqësimit për delegatët e Durrësit në Kuvendin e Vlorës. Në 26 nëntor 1912, ngriti flamurin kombëtar në Pallatin Qeveritar të Durrësit. Administrata që kryesoi Hafiz Ali Podgorica në vitet 1909-1912, për meritat e saj, përbën faqen historike në jetën e qytetit. Eshe kohës vula e pare Bashkisë së Durrësit. Më pas, bashkë me patriotët e dursak, u largua me familjet e tyre nga Durrësi. Gjatë regjimit të Zogut, të bohet në Kavaj në vitin 1926, mbylli syt në vitin 1929. Në vitin 1992, Hafiz Ali Podgoricës i jepet nga presidenti i Republikës së kohës Ali Berisha titulli urdhri i klasit të parë. Më 16/10/1996, Këshilli Bashkiak i qytetit i jep Hafiz Ali Podgoricës pas vdekjes titullin qytetar nderi i qytetit të Durrësit. Në 16-17 gusht 2003, nga Bashkia Durrësi, Shoqata Durrësi i akordohet Hafiz Ali Podgoricës pas vdekjes titulli simbol i qytetit. Më 26 nëntor 2005, nga Bashkia Durrësi dhe Shoqata Durrësi i akordohet Hafiz Ali Podgoricës titulli mirënjohje i qytetit të Durrësit. Për të gjitha meritat, Hafiz Ali Podgorica tashmë ka bustin e tij të rehabilituar, siç dhe i takon figurës së tij. Ndërkohë që kamera e televizionit Adrianet prej kohësh e kishë ngritur si shqetësim dëmtimin e bustit të tij.